kompozimet e famshme të kompozitorit dhe dirigjentit të shquar Ennio Morricone, të njohura në të gjithë botën për kolona zanore të mbi 500 filmave dhe serialeve televizive, kanë ardhur për publikun tursak mbrëmjen e së premtes në qytetin antik. Maestro Benedetto Montebello vizitoi Tursin për herë të parë dhe u shpreh i kënaqur për atë çka pa dhe tregoi më shumë për kolonat zanore që u luajtën dhe u krijuan në një atmosferë nostalgjike për pjesëmarrësit. Kjo mbrëmje magjike kishte pjesëmarrjen e artistëve të teatrit kombëtar të operas dhe baletit, sopranove të teatrit kombëtar si Rovena Xhelili dhe Marina Kurti, të shoqëruara nga orkestra simfonike dhe kori i teatrit kombëtar i operas dhe baletit, nën dirigjimin gjithashtu edhe të maestros Tritan Lumshi. Teatri realizoi një natë magjike Buzdetit me këtë koncert të vokalo-skenik, i cili u prit nga qytetarë dhe turistë të shumë, të cilët kanë zgjedhur Tursin si destinacion të pushimeve të tyre këtë mes korikut.